Një aksident I rëndë ka ndodhur në aksin rrugor Lushnjë Fier. 48 vjeçari AI ka përplasur me makinën e tij tip Volkswagen, një të moshuar, I cili po udhëtonte me biçikletë. 80 vjeçari SK ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Sipas burimeve, dyshohet se I moshuari është në gjendje të rëndë. Aksidenti ndodhi rreth orës 16:50 pranë rotondës së kolonjës. Shtetasi AI, 48 vjeç, banues në Lushnjë, duke drejtuar automjetin tip Volkswagen, ka përplasur shtetasin SK, rreth 80 vjeç, I cili po udhëtonte me biçikletë, thyet në njoftimin e policisë. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit.